Vazhdojmë edicionin me informacione nga fusha e kulturës, me aktivitetet të shumta për 3 ditë me radhë, u mbajt edicioni 46 i manifestimit tradicional kulturor Takimet e Gjeçovit. Në këtë manifestim morën pjesë dhe presidenti Hashim Thaçi, ministri i kulturës Kujtim Gashi dhe shumë artdashës të tjerë nga mbartrojet shqiptare. Fshati i Zymi Asit sot ka fest. Banorët e këtij fshati dhe jo vetëm, për të 46-ën herë me radhë, mbajtën manifestimin tradicional kulturor Takimet e Gjeçovit. Në këtë takim nuk mund të mungojnë adhuruesit e kulturës, artit, mysafirët nga mbartrojet shqiptare, por dhe udhëheqësit e shtetit të Kosovës. Presidenti vendit Hashim Thaçi para të pranishmëve çmoi lart vlerat e zymianëve, atyre që kontribuan në adetarizëm në të gjitha kohrat. Jam vetë dëshmitar të tyre përpjekjeve tuaja në fshatin tuaj, në kohë me shi, me borë, ditën, natën, por vullneti, shpresa, optimizmi, guximi juaj në fund mbi fituar mbi represionin e ushtrisë dhe policisë serbe. Prandaj, Hasi dhe Zymi janë emblema e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Ndërkaq ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sporteve Kujtim Gashi tha se vlerave të veçanta që kanë figurat e ndritura si që është ajo e Shtjefën Gjeçovit dhe të tjerë, që dolën nga gjiri popullit, do të kenë vendin e merituar. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, dhe ose ministri i saj, do të jenë vazhdimisht i përkushtuar që t'ju ofrojmë mbështetje të vazhdueshme, institucionale, veprimtarëve, studiozëve dhe organizatorëve që në fund në sakrificë bëjnë të pamundurën që në këto ambiente të jashtëzakonshme të sjellin veprimtarit e këtyre figurave të ndritur. Në edicionin e 46 të takimeve të Gjeçovit që nisën më 12 tetor me ditën e bukës zymjane, duke vazhduar më pas me trashëgimin kanonore tek shqiptarët, kulmoi sot me aktivitetet e shumta, ku ndan dhe çmimet tradicionale, si unaza e Katerina Josipit, pena e artë e Shtjefën Gjeçovit, pena e Pjetër Bogdanit dhe pena e Anton Pashkut.